Skënderbeu nga afër do të thotë njohësh popullin shqiptar. Skënderbeu është personifikimi më i drejtë, më real i gjithë kombit shqiptar në përshekuj. Jo vetëm i periudhës së shekullit të 15, por i gjithë asaj që ka ndodhur më parë e asaj që ndodhi gjatë kohës së tij dhe asaj që ndodh në ditët e sotme. Me gjithë vitet që kam studiuar historinë, ai mbetet enigmatik. Tek ai më ka lënë mbresa mendja, genialiteti ushtarak edhe qendresa. Megjithatë, gjëja që më tërheq më shumë tek Skënderbeu, si njeri, si burr, janë ditët e fundit të jetës tij. Kur Skënderbeu shkoi në Itali, në vitin 1467, për të kërkuar ndihmë nga Papa, ai mund të kishte qëndruar në Itali. Ai e dinte se lufta mori fund, dhe nga Perëndimi nuk do të vinin ndihma. Osmanët ishin pranë shkatërimit të plot të popullit edhe të tokës së tij. Megjithëse mund të qëndronte në Itali, edhe ju lutem për këtë, ai nuk qëndroi aty. Skënderbeu vendosi të kthehej. Skënderbeu kthye në Lezhë, vendi ku 25 vjet më parë kishte ngritur beslidhjen ndërmjet shqiptarëve. Përse shkoi ai atje? Shkoi sepse duhet përgatiste popullin e tij. Ai e dinte që po vdiste, thon disa historian. Madje dinte që kur ishte në Itali sipas tyre, ndaj duhet të kthehej edhe të përgatiste popullin e tij për atë që e priste, sepse ai dinte gjithçka. Dhe në një shtrat të huaj gjendej ky njeri që mund të kishte qenë, kush e di, perandor i romakëve të lindjes, mbrajti i Shqipërisë, Epirit, Maqedonisë apo komandant i famshëm që përzuri turqit. Aty e ishte një plak i smur që përpiqej të shpëtonte popullin e tij. Gjatë ditëve të tij të fundit, madje edhe në momentin e frymën e fundit, ai po mendonte për popullin e tij. Tani, o bashk luftetar fort të dashur, ja po ju le, prandaj ju lutëm të gjithve dhe ju kërkoj që këtë besnikri, këtë mirësi dhe dashuri që su kom betur kur nga ana ime, ta kini dhe ta tregoni me dëshirë tuaj kundrejt birit tim, kundrejt zonit tim, që unë do t'ja dorëzoj dhe do t'ja lë si ftyrë dhe pasqyrë time, si me këmbës në vendin tim. Këto janë o drita ime, o biri im, porosit, lëmsimet, që unë vetë këmë marë e këmë pësur nga prindim. Lën nga këto mësime, këmë betur gjithmonë i knaqur. Me këto e këmë arsyrë vetën. Me këto e këmë pësur. Këto i pata si model për moshën dhe tërë jetën tim. Prej këtyre me në fund, kom pasur përfitime shumë të mëllë. Pra ndaj, të këshiloj me të mëllë, të lutëm si prind. Si prind të lutëm e të lëshoj beje që ti mësosh e leti, që ti përqafosh, ti thithësh, ti ruash. Gjergj, qohë se po na vinë turqit, qohë, Gjergj! Dilni, dilni ushtarë kundër armisëve dhe barbarëvet. Shkoni për para meje, se po vijun me njëherë nga pas. O, Krisht, e o Zoti madh, kush është aq i fqyer e i lartë, asë trim e i fort, që të mos të themi i vogël, i dopt e i pafusishëm, që të mund të shpetoj vdekjes.